Policia e Korqës buloj këtë të premte në i magazin një ambjent që ishte përshtatur për të për këthyre në shtëpi bari. Aksioni u zhvillua në fshatin Turan, ndërsa u arestuar Armand Rushani dhe u shpallën në kërkim disa personat të tjerë që dyshojt se janë ti implikuar në këtë njarje. Burime pra në grupit e timor thanë se trafikantët kishin instaluar lampa elektrike dhe po përgatiteshin për të kultivuar lëndë narkotike. Kjo është e disa ta që zbulohen të ashquajturat shtëpibari, një fenomen kuj që përdoret kryesisht nga kultivuesit e drogës në Britani, por dhe në Spanjë.